Mirë se erdhët në Infinity. I dashur ti. Të lutem, më dëgjo me kujdes. Ka një gjë që shumë njerëz e bëjnë pa e kuptuar. I japin tjerëve gjithçka, por vetes tyre pothuajse asgjë. Ti gjithkujt i jep kohë, energji, dashuri e durim. Po kur vjen puna te vetja jote ti hesht. Tërhiqesh. E le veten në fund të listës. Edhe pastaj çuditesh pse ndihesh bosh edhe i pavlerë. E vërteta është kjo. Askush nuk do të vlerësojë më shumë se sa ti e vlerëson veten tane. Nëse ti e ul veten, të tjerë do të ulin edhe më shumë. Nëse ti dyshon në veten tane, bota dhe tjerët kanë me ta testu durimin tan, pa mëshirë. Sepse mënyra qysh ti e sheh veten është mënyra qysh i mëson tjerët me të pa. Prandaj po të lutem shumë. Jepi vlerë vetes, jo me fjalë boshe, po me vendime. Thuj jo kur diçka ty të dëmton. Largohu prej veneve që ty nuk të respektojnë. Të lutna, mos e prano minimumin kur ti meriton ma shumë. Sepse të respektosh veten do të thotë të vendosësh kufi edhe kur është e vështirë. Ndoshta ti je mësu me jap gjithmonë gjithçka. Je mësu me duru gjithmonë, me sakrifiku gjithmonë, por të lutna më dëgjo. E kam të përjetume vetë. Nuk është forcë me humb veten për tjerët. Forcë është me qëndru i plotë, edhe kur krejt tjerët kërkojnë një copë prej teje. Jepi vetes vlerë prej mënyrës qysh ti flet për veten. Sepse qaj za në kokën tane, ai që ty të thotë ti nuk je i mjaftueshëm i mirë, ti nuk ki vlerë, nuk është e vërtetë. Ajo është veç një histori që ti e ke dëgju shumë prej tjerëve, tuj ta thonë ty. I dashur ti sot, tash, është dita që ti me ndryshu qatë histori. Të lutna prej tash shikoje veten si dikon që meriton gjithçka, që meriton respekt, qetësi, dashni e mundësi. Jo nesër, mos e le për nesër. Jo kur ti të mrrish diçka, jo, jo tash. Sepse ti nuk duhet me pranu ose me e provu vlerën tane për me e meritu. Jo, ti ke lind me vlerë, me yll në ballë. Edhe maje në men. Njerëzit që e njohin vlerën e tyre nuk bërtasin për vëmendje. Ata nuk luten për respekt. Ata thjesht nuk rrinë aty ku nuk respektohen, aty ku nuk vlerësohen. Prandaj sot ti, ti sot merre këtë vendim. Mos u zvoglo për m'u përshtat me tjerë. Mos ja mshel gojën vetes për mos me i shqetësu tjerë. Mos harro veten tane për me e majt dikan tjetër afër. Çu, zgjohu, ngrihu për veten tane. Zgjidhe veten tane. Respektoje veten tane. Sepse në momentin kur ti fillon me jap vlerë vetes, gjithçka tjetër në jetë ka me të ndryshu. Ti je ma shumë se që ke menu najherë. Dhe është koha që ti ta besosh këtë.